Në të djathë të rrugës Koprik-Dedaj, pikrisht aty ku dhe ndahet rruga Reç dhe Razm, shtrihet një fshat i bukur i malësisë madhe, Reçi. Pjesë e komunës Shkrel, ky fshat me rreth 1200 banor identifikohet ndër vite si fshati i gështenjave, dhe jo vetëm në këtë zonë, por edhe në të gjithë Shqipërinë. I rrethuar si kuror nga malet gëlqërore të Beteratit, Maranaj, Bishkash e Kunora e Lohes, nga kodra e pyje gëlqëror, Reçi dallohet edhe për lashtësinë e drurit të gështenjës, shumë prej të cilave janë 100 dhe 200 vjeçare. Dallohet kjo zonë edhe për pemët karakteristike, rushin Ragazi, Gjylek, rushi Kuqmete dhe një pemë veçantë me pamjen e një dardhe të egër që quhet Vesa. Përgjatë një rrugë të rikonstruktuar tashmë rreth 2 km, përmes një peisazhi të bukur e që të mbush me jetë me ajrin e pastër të pemëve që të rrethojnë banorët e saj, ndonse vit pas viti po pësojnë të kurje për shkak të emigracionit të brezit të ri, e duan vendindjen dhe e përpiqen të bëjnë më të mirën për të e për familjet e tyre, që janë lidhur ndër breza me këtë tokë, por edhe me historinë e saj. Rreth 150 familje autoktone të Reçit jetojnë në lagjet e tij, Qapgrat, Bolt, Qinari, në të cilat ende sot përcillen gjurmët dhe historia e luftës së Reçit, të cilat e bëjnë atë të ndihet krenar për të parët e tij. Një lapidar ngritur në yrje të Reçit përkujton pikërisht këtë ngjarje të rëndësishme të historisë, e njohur si lufta e Reçit. Është një simbol i trimërisë të malësorëve të Shkrelit, të cilët mburen jo vetëm me betejën e 30-31 gushtit të vitit 43, por edhe me pjesëmarrjen aktive të banorëve të kësaj zone në lidhjen shqiptare të Prizrenit, luftën e Ulqinit, mbështetjen për Ahmet Zogun, luftën e dytë botërore, ndërkohë që edhe sot ata kanë dhënë dhe japin kontributin e tyre për forcimin e demokracisë. Në afërsi të tij, syri na ndesh një drugë shtenje, që siç na thon Reçianët, është sjell nga emigrantët nga Kraja, një territor shqiptar që ndodhet në Maltëzi, i njohur për kultivimin e gështenjës 250 vjet më parë. Edhe sot, ajo qëndron e fortë, madje i e prodhim 30 deri 40 kg. Këto gështenja nuk është natyrale, por e kultivuar, dhe është ajo që identifikon sot Reçin. Këto i dëgjojmë edhe nga biseda me disa nga banorët e tij ndalur në një nga lokalet e Reçit. Po bisedojmë edhe për jetën aty, problemet banorët. Shati, shishe shini dhe jo, ka blek të ri, ka pen fretore, bujtësi, ka e të rënë bëkër, nuk ka fshati fillë më lurë, se me thamë. Pra blek të ria, bujtësia janë ato që rësojnë ekonominë? Po, kërësurë. Bimët medicinale më duket sikur ka bimë mjekësore siç është sherbela, bobede dhëns, lavanda, më pak bon. Po e ardhura kryesore e ekonomisë së familjes. Bimojnë. Bimojnë edhe bagdi tim ta. Ku shkon ai lop? Ku edhe pula. Shëgjon është më së shëri dhe ju vetë.
çfarë është ajo që e dallon Recin më tepër? Bën dhe festa këtu më duket. Edhe klima, festa, njerëzit shkojnë mirë, s'kan, si me thonë, mas çështje fenash asgjë, nga tresa gjëra në vetë s'kan. Bashkëtesë. Bashkëtesë është shumë, shkojnë mirë me njëri tjetrin. Këto janë, si me thonë, pikat më ujtë, edhe ujtë e katë mirë, që është. Ka dhe blektori, ka dhe bimë medicinale. Popullësia janë tanë, në më thanë, venalia autokton. Me një bashkëtes të admirushme, të përkryme, që bëhet nga dy komunitetet historikisht. Po, një popull me tradita të shkëlqyran shumë drejtime. Edhe njerës që e donë punën, e donë zhvidim njerës qetë, donë edhe zhvidimin, e kërkojnë zhvidimin, kërkojnë edhe shkollimin. Infrastruktura dhe edikon është për shtati fije me vetë zhvillimin aktual. Nevojat janë të mëlaja normalet, dhjetë se çdo vend ka pretendime për ma mirë. Njërzit janë njërës punëtor, njërës të dashur, të respektushëm. Ka pas edhe kur në rrjetet e historisë, ose të kohërave që janë vendosë edhe fatet e komit shqiptarë, ka pas për e të që kanë lujtët e rolin kryesor, edhe protagonist në gjarje shumë të rëndësishme për komin, e për fatet e komit, me një marveshje se me një mirë kuptim të admirushim si rallë vendet e tjera, se edhe zonë e vogël, nuk është nëjë zonë që me popullësit vadhe, përbëhet nga 7-8 fshatra, dhe më honë që janë ashtu. Se banor autokton, lidhjet në martesat, si bëhen mbrenda për mbrenda, apo? O, martesat janë të ndryshme, në thonë të ndryshme, brana zonës, e jashtë zonës, e ashtu, dhe i vojnë, në kanë i fje si ma të ashtu, dhe për atësuj se edhe vetë, se reqë jashtë i përbërë nga 4 vlazni, dhe në 4 vlazni, edhe, dhe në historikisht në 4 vlazni, dhe i vojnë nuk janë kënë bo, mas anaj me nërshimin e vinë të ulagu zonat e shua, ka pas edhe martesa, edhe mërna këshu, mërna zonet edhe, të fshatët për rrët e kështu. Reqi ka dëshmuar të dhëtë të luftës në shqimtare e ma për para, por Reqi ka dëshmuar të dhëtë edhe në demokraci. Kjo është një vlerë jashtëzakonshme. Reqi ka rezistencën më të mëlle kundër komunizmit, ku këto Mandela i malësisë mëlle, Cafnuzi, këtu ka lindë, e këtu është rritë, e këtu është ka frymzu për idealet për e dhëtë. Reqi ka një gjatë tjeshtë zakonshme, ka dy futbolistat kombëtare shqiptare, El Said Hysaj edhe Bekim Bala, të cilet kanë bërë historinë e kombit në Beograd. Bekim Bala dihet që ka tregu vlerat, por nuk ka asgjë, nuk bjen prej asgjëje. Ai ka shku tek vlerat e tina historike, sepse e kanë trashigu me brez pas brezit kjo familje, e kanë të trashigu me atë dhe dashurin, e sportin, edhe kontributet kombëtare. Përthuajse në gjyshat e ditë është se eksakte unë që nuk i realizoj dot, po ka qenë një nëra të kundërshtarë të komunizmit që në torturat e Partisë Punës në vitin 1945 e kanë mytë në tortura Tarokeshin, kurse Keq Sadiku ka qenë një nër burrat më me ndje hollë të malësisë mëlle. Por përveç të në, si që të cekë ollë njeni për i këtë në bashkë biseduzë, shumë veçera në të valinë të bashkë, kanë marrë pjesë në lidhe për Zranit. Bajraktari Reqit, Zimër Bajraktari, ka marrë pjesë në lidhe për Zranit. Por kjo është një vend, sa i bukur turistik. E janë ditët e para të pranverës, dhe duket se edhe puna tashmë ka filluar për mbirit pranverore, apo edhe kulturat e tjera me të cilat ata sigurojnë ekonominë e familjeve të tyre. Punojnë, respektojnë njëri tjetrin dhe i jetojnë në harmoni pavarësisht besimit dhe fesë. Kështu na thon banorët e Reqit që mburen për çka janë dhe gjithçka që kanë trashëguar nga të parët e tyre. Edhe blektoria është baza e ekonomisë, një pjesë të qumshit, dhjetra e dhjetra familje të zonës tashmë e dorëzojnë pranë shoqërisë të bashkëpunimit bujësor Agro Req. Ndalemi pranë kësaj pike të rëndësishme të Reqit dhe bisetoj me përfaqësuesit e saj, Prek Gjeloshaj dhe Recep Meta. Ka 6 vjetë që ne e kena ma këtë loj bashkimit, edhe
njëna drejtimet e shoqënisë ka kanë edhe grumullimi edhe përpunimi i qumshit. Me qenë se zona jonë edhe shquhet për majtjen e blegtërisë, e pamet nevojshme edhe ashtë kja baxha që po shihni, këto grumullohen mesatarja rrëdhë dëtën, punën dëmët muaj, rrëdhë dëtën qumsht, dhijet, kryesisht, shumica edhe lopa. Një zonë që miret me blegtori? Po, me qenë se, dëmë thanë, kur në mledhen që kishim stafi i SHBB-s, e pamet nevojshme se kjo zona jonë, tri janë, dëmë thanë, pëmtaria, blegtoria dhe turizmi. Këto janë tri shtyllat pa që mund mështetet. Ju kini ka për një nga shtyllat kryesore, sepse duke patur kini dhe turizmin, apo jo? Po pra, edhe... Sa ndihmon kjo loj biznesi, kjo biznes, kjo bashkim që kini bërë, kjo shoqëri, edhe në ekonominë e banorve? Kjo një mën shumë, sepse si gjithkon, problemi kryesor i fshatarën përgjësia shqitja prallimit. Pra, kur ketë garantuar shqitjen, edhe atër njërzit punojnë edhe ma me qip, edhe njënar këta i nga dhe na, sepse e kena pravua, sepse numre janë dëfishua, qysh me bamin e kësaj bagjo, mirë po, me thënë drejten, edhe qëmimet janë tullta, që gjatë që sa ndorë tonë, sepse edhe që umë shtit, edhe djathe që shesim, ne i nga munua me shkua, po thuj se gati jek e jek si i thonë, vetëm me grumullua me që umë shtin se fitimi, po thuj se zero vaken. Nga vitin e vit, a kini investuar? Ja. Eshe? Ja, me thonë drejten, s'këna investuar, sepse thash, na po thuj se nuk jena fitim prurës, qëllimi, si të kështaja, si të qumë shti, i kooperativës ka kanë me vidua malin, me shqit, malin e fshatare. Pra ta dhe investimet. Dhe nima, më thënë drejten, në i shëqat që nga frit, në shtetis si vjetë këna pas, nga zhëbërëjat një financim të magazina grumullimit, edhe kur s'ke fitim, s'ke me qaj investan. Kë ka fitur me si shoqat në vitin 2004, staj është përmirësue dhe është rishtrukturu vazhdimisht deri në këtë fazë që jemi sot në fazën, ose në më mirë më thanë në standardin i shoqërisë bashkëpunimit buqësorë. Dhe si shpeshif një vete dhe këtu është të e qenëra për punimit qumshtit, krasë kësa i ka edhe aktivitet e tjera me grumullimin e prutëve të pëllit, kësisht me kështenjën, po bim medicionale që trektohen zonës e mlilin në gjenjet lirë, ka pas edhe aktivitet e tjera që janë banë kodin e shoqatë, si që janë disa përmirësime në mundësitu se ma mirë me thanë disa nërhymje për promovimin dhe strukturimin diçka të fillesave të parat turizmit agrar në këtë zonë. Ku mund përmenja 2-3 gjana, kryesisht prodhimin e kështejës, që ka qenë shtysa kryesore, ose qëllimi kryesor i organizimit të fermerëve të kësaj zonë në qoqatë, me qenë se kjo zonë ka pas masë 90 ku duhet me privat, mujt më rujt një prodhim prej 400 tonësh, ose 4.000 kuintal, që përban 60% të ardhënave, ose 1.60% me thama mirë të ardhënat ekonomikit kësaj zonë. Dhe duhet që një prodhim që në tregun tonë të brendshëm është e pa mujtën mu konsumu, ose mu përpunu, jo vetëm atëherë, për 15 vjeqë, por edhe sotë. Dhe si tash ma parë, kjo ishte shtysa që një në bani mu angazhuën këtë organizim që dikush e quen kooperativ, dikush shoqat, për në gjithësit njajtin qëdhim ka, ose njajtin program pune ka, dhe ne arritme që këtë prodhim
me treg të uja, sepse vetë me rrugë që mundet më shfrytzu për me tregtu me çmim të lëvërtishëm këtë prodhimin e kësaj kulture është tregu i jashtëm, kryesisht tregu italian. Vazhdojmë rrugëtimin tonë drejt një rruge ku gështenjat e larta, tashmë me gjethe të zverdhura e tek tuk me sythat e pranverës, na shoqërojnë duke krijuar një kuror ku zotron e verdha dhe e kuqëremta, një pamje sa e bukur aq dhe relaksuese. E mes kësaj bukurie të natyrës, syri nuk ka si të mos ndesh edhe lokale të bukur, ndërtuar në përshtatje me ambientin përreth dhe që janë bërë qendra mikpritëse për vizitor të shumt që e vizitojnë atë në çdo stin të vitit. Një ambient i ngrohtë, ushqim bio, bile nuk mungojnë këtu as gështenjat me të cilat identifikohet edhe kjo zonë. Bujtina rreth gështenja. Takojmë edhe një përpronarve të saj, Muhammed Hebej. Flet ai për investimet, punën dhe përpjekjet për t'i dhënë një frymëmarrje të re turizmit në Rreth, pa haruar të shpalos edhe disa probleme që shqetësojnë në përgjithësi biznesin e kësaj zone. Të thëtë vërtetën, është një zonë kodrinore, jo me resurset të veçanta, si më thënë për nuk quhet si razma, si thethe, që, por është zonë e ullët me shumë prodhime. Është e vetme zonë që ka çdo prodhim, ka gështenjen, ka, bo, s'kena mundësi financiare për ta përpunu gështenjen, për ta majtë të në vitin, sepse ka kosto, se ju jausolla gështenjen të dovolinë, ata ishin prishura, janë prishë, se nuk ka qërshin, ka kumlen, ka rushin, Amerikanë që quhet, rushi qëllëk i thore në Malësort, ka rushi në Ragazi, ashtë një zonë që ka shumë prodhime, ashtë shumë e preferume. Dhe pato shumë prodhime bio, ka dhe shumë vizitor? Absolutisht. Kjo është një nga arsye që ti kejtë bërë bujtinë këtu dhe ka disa bujtina këtu në Rreth. S'kemi pas mundësi financiare për me i dhanë për i të ti veni, sepse gjithë shka e kena bënë me subvencione? Me djersën tonë, absolutisht, asinim, për kundrazi. Vjen bashkia, du thot, edhe taksën e pastrimit që e pastrojmë vete. Nuk kena pas absolutisht asilloj investimi, nimet nga as nga bashkia, as nga shteti. Pa i thëmë, pa që i shteti. Që duhet me na stimulu diçka, që të bëjmë diçka. Këtu vinë, ka ditë dile, ditë shtune, edhe vinë edhe me kaj 100 zonësa. Për me vizidurje që në sidomas në kohën e kështenjëse, edhe dolin mjëllin kështenja, nësë kena mundësi financiare për të, asë për të pastru venin, asë për të regullu venin, që pëse nuk kena mështetje, sinqerisht. Një bujtin që frekuentohet pavarësisht problemeve që kini dhe për ushqimet e zgjedhura bio. Ne kena mjetu vetëm me ushqime bio, duke marë, si që pave, nga këtu e deri sipër. Veshën bjeshkë marim ato qa, por gjithshka me forzën tonë. Ushqimet më të preferuara që ju i gatuan e këtu dhe bujtina juaj? Është gështeja, që jashtë rrinë, po të kemi investime, rrinë edhe një vjetë, ako përën bësë kena mundësi, se dënë kosto shumë shpenzime për të arrujt gështejen, ashtë kërtolla, që nga këtu e dhe atje, ashtë kini, ashtë eli, ashtë dhici, gjithshka ashtë bjeshke, gjithshka ashtë bio. Nuk marim absolutisht asë gjanë nga këtu e poshtë, vetën në zonën tonë. Edhe preferohet, por dënë shumë shpenzime për realizu. Ata dhe që ëndrën tuaj, po. Rreth, shtrirë mes kodrash dhe pyesh, përveç bukurisë së peizazhit, afron edhe vende për turizëm kulturor. Bjeshkët e Rrethit, qapgrada e të tjerë, përveç pyjeve me kështenja, këtu ka edhe shpela,
kala të vogla dhe vende që tregojnë kulturën e ershme të zonës. Si shtregojnë banorët e saj, realisht këto nuk janë mirë mbajtur dhe askush nuk është kujdesur për to. Të tilla janë kalaja e Qafgradës, që i përkiste periudhës së Bizantit, kalaja e Balshajve, apo ajo e Balçit, që është kalaja e fundit që ka rënë fill pas asaj të Drishtit. Rrugës drejt Qafgradës takojmë një nga banorët e zonës me një pamje miqësore. Ai na tregon për çka afron kjo zonë, duke na ftuar të njohim edhe bukurinë e saj, së pari duke vizituar shpellën e pullumbave. E banori i Reçit Akademi, un jam 71 vjeç. Baba më ka dekë, laja kanë ka dekë 80 vjeç për Reçit, e gjyshje, katra gjyshje të to. A na thua diçka për Reçin? Reçi, si që thua në historikisht, ashtë 4 vlazësh. Alinika dhe Linika janë kthyer musliman. Alinika dhe Linika. Pra Linika u Lika. Pra Linika është sipër, te kisha, kanalt. A kisha, jo kjo këtu poshtë, është kanalt që kanë pra Linika, u Lika i të poshtë. Katër familje. Katër vllazë. Dy janë kthyer kanë rrok nej, edhe janë kthyer musliman, kohë turkisë. Çfarë karakteristike ka Reçi? Ti të pëlqenë është vendlindja jote, apo jo? Reçi ka karakteristikë të mirë, se kanë dashni edhe vlazni njëri me tjetër. S'kanë dalim fejet iq. Baba em ka dek 80 vjeq. 30 dit që ka i nuë, Ramazan, që kanë Ramazani, që në kanë kohë në kooperativë, nuk ka marë kutin e dohonit e në gjep me pijë. Me gjithë se jeni katolik, apo ja? Me gjithë se jena katolik. Kena pas harmoni, dashtoni me njëri tjetën, probateni, kumari, vlazën, kena shku mirë. Qëfar karakteristike ka Reçi? Në qëse edhe mjë vështrim, ka shpela, më kanë thënë, apo ja? Ka shpela. Shpela plumave, që janë shtatë të sipër. Tu atë, a me shë gjithë. Shpela pluma, thote baba, kura bo lukta, Serbis, me Italië, Astrehuat tanë popli qyshën kopliken bajsë. Kretë e i Reçit e kretë, qyshën rrëllë. Kureshtja ishte madhe. Kishim dëgjuar për të dhe për misterin që rrethon, për vizitorët e shumë dhe sidomos të uajt, që nuk u bin rast pa e prekur gjithçka që ajo afron. Rrugës, drejt shpellës së pullumbave, në apriu, kryetari i kësaj zone, përparim zeqiraj, por nuk ka munguar asnjë nga banorët e ershëm që e një mirë historinë e kësaj zone. Ilmi Kurti. Ngjitja drejt saj, vendosur në një lartësi 400-450 metra mbi nivelin e detit, sigurisht do të ishte më lehtë nëse do kish pak investime më tepër kujdes për ta. Gjatë ngjitjes, nuk munguan as batutat e ndonjë ndollie vërtet që ka mbetur për ta. Me humor, Kurti tregon se një herë duke u ngjitur drejt shpellës, një qytetar që vinte për herë të parë, pyeti një banore të këtij fshati që ishte para ti. Zonjë, si quhet kjo rrugë? E zonja fshatare, që nuk e kishte dëgjuar këtë fjalë, nuk ju përgjigj. Qytetari e pyeti sërisht e sërisht, e atëre ajo ju përgjigj. Rruga e ajvanëve. Edhe vizitori nga qyteti u ndjej i pyer, ndonse edhe ajo sot vazhdon të quhet rruga e ajvanëve. Ky humor letësoj në gjitje ndihmuar dhe nga ajri pastër, por edhe bukuria përreth. Një shpell mister, po çfar nuk afron natyra? Bukuri, madhështi, mjafton ta njohësh, prekësh, promovosh. Për pak çaste, letë përcjellim pamjet e saj. Ndodhemi pikërisht në një nga shpellat historike të fshatit Reç, shpella e pullumbëve. Me mjaft histori, sepse pikërisht tu, në këto gupat e saj, janë strehuar dhjetra dhe dhjetra banorë të fshatit Reç gjatë kohës së luftës. Është një shpellë që vizitohet mjaft nga turistë vendas dhe tuaj. Një shpellë me histori, një shpellë që flet vetë.
një mbrekulli natyrore, një vend strehimi për banorët e kësaj zone gjatë kohës së luftës, por edhe fatkesive natyrore në shekuj, tregojnë edhe gojllëna për të. Një vend ku pullumbat gjejnë strehin e tyre, vend paqe dhe bekimi. Një vend ku njerëzit shpesh gjejnë prehje e meze të lartë mund të shprehin edhe dëshirat e tyre. Dhe jona e zërit që përcillin këto forma galaktike të krijuara si nga dora e një skulptori të vërtet, qetësojnë shpirtrat dhe zemrat e trazuara. Ndofta një nga gjërat më të bukura të Reçit, nga gjërat që të Reçon jo vetëm vizitor vendas, po dhe të shumë tuaj, është shpella e pullumbajve. 400-450 metra mbi nivelin e detit, pak e vështirë për të ngjitur, po që t'jep shumë kënaqësi. Jenë rallë parë, falenderoj si televizor, si staf, si keni ardhë, ta filmoni këtë shpellën, po kjo është një pasuri shumë rallë e venit e Reçit. Dhe kjo është shumë e lashtë. Ja vlen ta vizitoni. Është i qik vështërsi, po del, është i qik relax. Kjo shpellë është shumë e veçantë. Edhe nga pamja sajna, dhe nga përbamja që është bërë nga erozioni, kjo është shumë e lashtë. Është shumë shekullore. Shumë shekullore, kështu mohet men nga gjithë pararësit tonë. A vinë e vizitojnë? Vinë e vizitojnë shumë. Gjithë disa kompani janë të lidhën me këto, aty vinë nga Durrës, nga Tirana, vinë. Këta një plotësim i kësaj shpele me një diçka të shkrojtur për historikun e saj, o? Kishte dashur edhe të shkruhet një historik, edhe i fije rrugën të i parote, janë mënua ca shoqata, po nuk kanë ba shumë durën të. Ka nevoj për investim? Ka nevoj për pak investim, se kjo është e vizitosh më shumë. E shë kene nëvojsh më shumë me nërhëmje dhe nga pushtetit. Kështë janë lanë si mas, po drejt kësaj do të përmisohet dhe do të nërhën. Jemi pikrisht në Malin Suka? E gjatë në Qafgrad, këtu kënullet edhe shpila plumave. Për balë me kajtë banur dhe fshatin Reç, ku sepse këta janë damen lagje si vend, për që këtu është qendra Reçit. Dhe kjo, si që e pamela të monumentet që ndodhen brenda në shpel, janë absolutisht veçanta që nuk besoj se mund gjindën kun, si dhe dora njeri u me i paba, ato është e pa mujten me i paba në të formë, ku si cila pamje e tyre të jep një kuptu, se si kur ato janë ba me dorë në një dhe sanifikoj njerës, pamjet në njëshme kafsh, shpensh, gjana që nuk mund është me imaginu pas i vizitove vetë. Reçi është një vend turistik, si që thale kryetari i fshatit këto, ka po zhvillohet në jashtë zakonisht shumë me hapat shpejt, rrugët janë pothuajse krejt asfaltume, këto uji pishëm që është e vërteta duhet me pas më shumë, por edhe ai në një deri në masën 80% realizon dëshirat e nevojat e këtyre. Këto ka gështenja që janë karakteristike veçantë, këto ka bletëri, pra mjalta bletës është famoze, këto ka blektëri, sidomos dhia, lopa, delja janë absolutisht zhvillume. E besoj me gjitha këto që thamë për Reçin, ka mjaltin, ka bio, ka ushqimet bio, ka shpellën e famshme, tjera, edhe numri vizitorëve me siguri që të shtohet apo jo? Jo, numri vizitorëve ka fillu më shtu, ka disa vite që kjo po frekuentohet e po vinë njerëz prej, sidomos Huj, për edhe prej qytetet në njëshme Shqipërisë. Kjo dënë vetëm që kjo ka nevoj për mu reklamu i fije, për mu promovu. Kjo nuk ka në investim tjeshtë zakonshëm, se nga këtu ku jena në qena afrë këtë shpila, e deri rruga kryesore dhe gjeshtë asfalti, nuk është më shumë se 300 metrë. 300 metrë linar, edhe sikur iniciativa fshatarve vetë këto për ta regullu, për ta sistemu, për ta bëjë se shumë pjersi, është kani shumë i thyme, shumë i lartë, për me dasht edhe vetë banorë, më umlelë të në zbashku, se kja në interes gjithë dhe, adin, kja është turizm, a shumë afër qytetit, a shumë pak se 30 km. Besoj të në digjojnë? Unë shpresoj se të në digjojnë edhe unë besoj shumë, sepse këta janë njerës shumë punëtor, janë njerës shumë të edukum, njerës shumë mirë në patriotat dhëtarë që nuk besoj se mund të ketë në trojë shqiptare njerës ma sakrifikume, ma dhëtare, ma patriota, këta dojnë venin i vetë shumë, edhe besoj shumë dhe shpresoj se herën tjetër kur vim të të ketë në ndryshim për sistemimin e rrugës. Pas këti urëmtimi mjaft interesant, ndalesa jonë do ishte tek familja Meti. Së pari takojmë djalin e saj, Arbër, polis tashmë në burgun e Reçit.
Këtu s'ka të arme. Gjithkush që vetëm me ikë jashtë. A ka shumë që në lërgur jashtë të rinjë? Sa të dush. Këtu ka shumë. Por ka që i konë në ejtë edhe këtu për shumica ka nikë. Do të prërësu ekonomike, do të të kanë ekonominë e zhvilluar, o? Ma shumë për ekonomi. Nëse ta kishe ekonominë e zhvilluar, kishe mundësira, do lërgojshë nga reqë? Jo, kur. Pësa është bëni mirë, arja është i pastër, ujtë është i mirë, por s'ka shbillim. Në najti me shami të lidhur si pas karakteristikës të kësaj zone, e qeshur dhe mikpritse, na shloth e freskon, me dhalin e përsa tundur, e mjaftë nevojshëm pas ngjitjes në shpellën e pëllumbave. Ashtu thjesht, e si të njohur prej kohësh, ajo na thotë. Jam nga Rashburfa, martu me Nreq, këto. Si fshatë? Fshatë e bukur e ojri pasër, të na, pas, kur s'ke punë, uju, e, mas më dogorit mu se kam i rezervari atë, po, gjysen pa ujeq. Po, komunikimi, mardhënit njës njëri tjetëri, që janë? Janë mirë, me janë tjetën, se janë tonë, shokët, s'ka na japan gjyje, kështë, po, kur s'ke punë qa. Djalin e ke këtu se ka punë, nëse do t'ikte, si do ndjehesh e ti? Mas dite, unë edhe sot me pa më thonë, iku kjaj, po, që pushri këto. Bona shpinë, qa për këtë bona. Me mikë djali, këtë qa me bona. Së më t'jallë. Një tjetër familje, këta erë një biset me çiftin Selim dhe Bedrije Metin. Gjithmonë i shikon duke ndihmuar njëri tjetrin, me dashuri dhe mirë kuptim në thonë për ta. Me qëfar miren i juve zonjat këtu? Na, me punë të shpisë. Po këshu me punë të tjera, me baktime, po, këto? Po, kena i lupë, pula i to, punë të fshatit më. Po qërë gatuar në mirët i këto? Qërë gatuar i të në gjonat. Karakteristike në zonë e reqit, cili ushim është që përgatisni? Po na, mishin e thote, kena tonën masë që bajmë. Po, grosh, kërtolla, i to. Pullat për vedi i kena, nuk i kena për me shqit, me hangër, për rëp, për vezët, po dhe për vezë, diskutuhet. E, kur vinë burat e lodhur nga puna, të pak të një thonë, i rrumë shinduar, të? Po, së diskutuhet. Apo vetëm kur kini fest? Jo, jo, gjithmonë, gjithmonë. Jo, jo, kërit mirë. A lodheni? Lodhena, lodhena. Po në bujtë si punojmë token, kur e kena midhim kolla moqëperime i to, që janë. Po, qa probleme e kine, qëfar dëshiron të kesh më mirë, të mungon këtu në këtë fshat? Po, me mua i të si fshati, po, ujte, kena ma problem, të që bëllë e shala, se na kena siguru, se kena bo rezervat, po, ujte e pishëm. U i pishëm, mungon u i pishëm? Po, mungon. Po, energjia elektrike, ju pritën drita tërë pasere, si pasë? Ka herë, jo. Ka herë nërë pritët, po kur bje borë, kur ka stohi, shenjë shto. Bje shumë dë borë këtej? Jo, ka herë po, ka herë jo. Eshte pushë, kodrinore, zonë e bukur. E bukur bëllë, po valahe. Po vizitora ju vinë, miqë? Po vinë, vinë edhe miqë, si zvinë. Vinë dhe si ne, miqë të papritur, a? Po, miqë papritur, po zhjithë nuk ju eftë ma himërën me pi kafe. Nëse do zhjithët një problem që ju e kini, apo jo? Po i këtë problem e kena të domës doshim, shifshat. Ujnë e pishem, kurse tjerat nuk është probleme ka gjithkonë, sa i për tjetë është gjithmonë të të pëdhët përbalash me luft për jetes, adin. Por kjo është problemi ma kresor i fshatit tonë, për ujë, edhe këte ka pru nërmarja. Kjo është i sasi zorët këto, kurse pjesa e shumë të zorës, është në fshatin e Rjollit atje, që e kanë qua. Në fshatin, do shtje në deri të burime. Të burimi do të vend këzora re, është kanë vonë, pa ishte gati si ujë përvizora, që më të tonë. Ashtë ujë mirë atje? Ujë alpin, që vjen e alpinit. Ashtë ujë rego, ujë shumë i mirë. Me qëfar mirë është? Gruaja jote e mirët me shumë punë shtëpi, edhe me blektori, edhe me bujësi. Ju? Ta na mirë, ma. Edhe na, një muaj, me blektori, me bujësi. Merëm... Kjo zona këte i ndimojnë burat gratë, si është? Po, tash ai që se ka kuptua me ndimua grua sa i sa njërë. Bashki bojmë. Bashki bojmë. Po, bashk. Për me kenë mirë, bashk duhet.
tash e to pun që kena. Ka zhvillim ky fshat, ka civilizim, ka diskutohet më bunesh se. Në drejtën në fshati jon deri tash është në fshatat Malësit më dhe po që i po, po dhe në Republikë, shati ma i mirë dhe ma i qëtë. Asë nuk ka hajnina, asë nuk ka gjana, shumë me gjana, vogël, brazdhek, që është në gjana, po shati jo në është. Dere ta shë është në shatat më të mira, Malësit më dhe po që i po, po rëzikë. Dhe mua më vjen mirë që ta koj dhe një qift të tilë, me plot dashuri dhe që ndihmoj njëri tjetrin, por që janë bujarë dhe mikrica se ju. Kjo është në rumë. Për pak qaste, u bëra banore i Qafgradës, një knajsi ku rrotull shikoj të mblidheshin pula tek edhe misrin dhe tyre, sikur më njihrin prej kohësh. Por jo vetëm kaq. Pse jo? Edhe një kohë buj nga pusi është kënaqësi. Këto t'i jep vetëm shati. Larkë luksit, të jetës së zhurmshme të qyteteve, të gjithë kemi nevojë. Një tavolinë me ushqimet bio, apo të shijosh mjaltin e papërsërishëm të gështenjes të bjeshkëve. Largojmë prej tyre për këtë herë një tjetër familje, ajo e bletëricit Gilbert Malecaj u bën ndalesa jonë. Emigrant prej gati 10 vjetësh, ai ishte rikthyer dhe po investonte tani për biznesin dhe shtëpinë e tij. Dhe dukej i kënaqur. Disa minuta i kërkuam falje, duke shkëputur nga puna që siç na informon, ishte duke shtuar një tjetër ambient për biznesin e tij. Jetojmë me këtë punë, e kupton, edhe kjo është një ndër gjanat që jetohet këtu në fshat, me blet, me gjithë këto. Që kur jeni marrë me blet? Po ka familjarisht, trashëgimi, shumë vite, gjyshi jem, baba jem, unë, vllaj. E kështë me rallë. Vetëm për vete, apo prodhoni edhe për të shitur? Edhe për të shitur. Ku? Po, me tregje të shitur? Me tregje jo, ma shumë me këta fshatartë, bashkëshatartë. Mm-hmm. Të me thanë janë klientë që e marrën gjithë mune, e kuptën. Përveç bletës, po shukoj që e keni me numër, sepse është ky ambienti ajri pasër që dhe Mjalta besoj është shumë e shishme këto. Shumë e shishme. Mm-hmm. Mjalta jonë, ashtë dhe me thanë janë persona, njerëz që pos se morën mjaltën të ne nuk e marrin hiç. Rrin pa e marr. Edhe me çfarë thon mjaltë gështenje, është mjaltë gështenje? Mjaltë gështenje nga mali ka, nga lule, çerbela, lloj-lloj lulesh, e kupton. Ky është prodhimi kryesor për ekonominë tuaj. Tjetër me çfarë mirën? Këtu në fshat. Po. Po shumë kjo këto janë domethënë si unë mund jenë edhe 2-3 këtu në fshat që i kanë blet me shumicë. Kurse tek tok një familje, dy familje blet, ata janë sa për vete, e kupton, po. Po në fshat mirën me gështenjen, me këto tokat pagashëm, po që janë kryesoret janë gështenjat, e kupton, që mjetojnë këto familjet, më thonë. Banor të kësaj zone, më kanë thënë dhe me sa po e shoj, janë punëtor. Po shikoj, takoj dhe një punëtor si puna jote, si që krahas bletës, ju po bëni ndërtime, edhe unë i hoqa nga puna në këtë momente, ju po bëni një shtesë, nuk e di se pse e keni këtë shtesë. Kjo për shtesën është më shumë për bletët edhe për jo për këto gjanat e fshatit, jo për vegla, jo për gjanë, jo për tjetër duhet. Se këto bletë, domethënë, kanë edhe katin e dytë që dimrit u hiqet edhe u vë tash në pranverë. Jini lidhur me tokën tuaj, me vendin tuaj. Po. I lidhur, a? Po. A të karlo njerë në mundje për të larguar nga ky vend? Unë kam kenë, 10 vjetë kam kenë jashtetit, emigrant, edhe jam këthyje, edhe për disa arsye tjera, po... Edhe me investimin, ke investuar me djersën tënde që ke punuar në emigracion, ke investuar këto? Po. Shumica e gjithë shqiptarve kështu investojnë, kështu bojnë, edhe unë jam një nërë ata. Pak mjaltë kështenje, me një shije të papërshkrueshme. Kanë për çfarë të krenojnë reçianët, janë punëtorë, banor autokton që e njohin dhe respektojnë njëri tjetrin. Këtë, na thot dhe imami i Qafgradës. Ini, oca i reçit. Po, imam që të prisht. Imam, themon, imam i reçit, po. Imam i reçit, po. Si është bashkëtesa fetare këtu në reç? Bashkëtesa fetare në reç është një shembu që mund të merret ndoshta në të në malqit madhe. Sepse kanë qenë katër vëzër. Kanë ardhë, në jene morë gjinë nga Krasniqja. Dy kanë ardhë ma për para, edhe u banë musliman.
E pasaj ato dy tjetë kanë dërmohë vënd dhe i kanë mojtë ta dy që janë kënë musliman. Ata kanë qenë prapë dhe vazhdojnë të mjesën të kryshterë. Ashtë një fest në reqë që quëtë Shëmëllia Reqit. Dhe më thonë Shënilia, ashtë engjëll i shiut. Ai e silë shiun shpesherë në reqë, edhe ka allan zotit bërë që të mëllë. Edhe tanë të gjitha shpijat e të kryshterë e katolikëve, janë mush me musliman. Edhe për Bajram, ata kanë ardhë dhe vazhdojnë të vinë prapë. Pra, bakshjetesa me disë feve është? Ashtë shembull. Për mendimin tim, çdo lloj ekstremizmi, qoftë islamik, qoftë krishterë, qoftë ekstremizmi partijë komuniste, apo partijë ekstremit gjatë, si ka qenë nazifashizmi, të gjitha ekstremet janë të rrezikshme. Andaj, ai që ka mend në kokë, edhe ka pak logjikë, me pa dorë Zotin na kishte lënë tonë të krishterë, sikur se kemi qenë krishterë dikur, 5-6 brez dalin të krishterë. Kështu që, ose i kishte bën falë, ose do t'i kishte bën të gjithë musliman, Zotin na e ka ndani në këtë forma, dhe thot Allahu në Koran thot, se cili popull thot, e adhërën Zotin si mas nërës vetë. Të krishterët e adhërën Zotin në të nërën që duan ata, ne adhërëm në të nërën që demi, ne besojmë të gjithë në një Zot, kështu që, për mendimin tim, jo vetëm në Req, por në tërë Shqipërinë, është shembull në tanë botën. Edhe këtë ne do ta ruajmë derisa të jemi gjallë, edhe do t'ja transmetojmë brezave tonë që bashkëtesa të jetë gjithmonë sa të rjetë. Afër xhamisë, na treq vëmendjen edhe një rrap shekullor. Banorët e Reqit e quajnë Qinar. Është mbi 250 vjeçar dhe ka një diametër afërsisht 3 metër të ndarë në 3 deg. Shumë pranë ti, është Braki i Reqit, që mbushur nga bora dhe shiu, rrimbulluar me ujë gjatë gjithë kohës e nuk shteron në asnjë stin të vitit. Banorët e përdorin për baktin, ndërkohë që këtu gjendet edhe një zvaranik i veçantë me ngjyrë të zezë në të verdh që quhet salamandra. Nuk ishte si mos na tërheqë vëmendjen edhe një bujtin që ndonse ente në ndërtim, shfaloste para nesh një pamje grishëse dhe mjaft të këndshme. Me sinatyre të bukur dhe plot ajër mali, ndërtuar në përshtatje me vetë klimën e ambientin përreth, me gur dhe dru, ajo shumë shpejt, si informojemi, nga pronari i saj, do të fitoj përmëmarje dhe jetë. Kryetari i Reqit, për Parim Zeqiri, vlerëson përpiket e banorve të zonës, por edhe ata që rënjët e prindërve i kanë këtu, që vinë dhe investojnë, duke mundësuar punësim dhe zhvillimin e turizmit. Reqi nuk mund të kuptohet edhe pa turizmin e vetë, edhe pa lokalet, sepse njerëzit që vinë shijojnë natyrën, por do shijojnë edhe një ushqim bio. Ashtu është. Kja është një investim që e ka bon një banori fshatit tonë, që është autokton, shtokën e vetë, pasurinë e vetë, është i bon një investim me mundësit e fshatit që ka kontributet e tina. Me gur edhe me dru. Me gur edhe me dru. Edhe Gjana e lirë edhe e bukur. Besoj që ky investim që është dhe në shërbim të këti komuniteti. Edhe komunitetin dhe të afusin në punë, se dhe të marrin gjitha përlimet, dhe të marrin qumshtin, dhe të marrin jathin, dhe të marrin gjitha... Edhe fuqia punëtore do tjetë nga... Edhe fuqia punëtore do tjetë nga... Edhe ky është veneli. Endërsa ndjekim sopsa jetet të zonës dhe banorve të Reqit, tek sa prekim bukurit e natyrës, shpelën mbreslënse, që fletë me gjurmë shekuish dhe historie, teksta takojmë këta njerëz të mirë, punëtor, paqëdashës, që jetën e kanë lidhur me punën e me keqardhje flasin për largimin e bijve të tyre, tek prekim ëndra e dëshira. Ndjehemi të bekuar që ishim këtu, në Reqin e kurorës të gënjeshtenjave. Që jetën e kanë lidhur me punën e me keqardhje flasin për largimin e bijve të tyre, tek prekim ëndra e dëshira. Ndjehemi të bekuar që ishim këtu në Reqin e kurorës të gështenjave, me zbukurisë që ka falur Zoti dhe natyra. Sërish do vim, me shpresën se do gjejmë më tepër investime, më tepër turizëm të shëndetshëm, duke filluar ndofta aty në shpellën e radhë dhe aq të veçantë të pëllumbave.